Mesazhi i profetit, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi të. Zoti i madhërisëm donte të mirën e kësaj bote. Pasi asaj i dërgoi njeriu më të mirë që ajo kishte parë dhe dielli kishte ngrohur ndonjëherë. Ishte i dijshëm. Ishte i dijshëm para se t'i dërgohej shpallja. I sjellshëm para se të shoqëronte Xhibrili. U dërgua që çdo sendi t'i kthej originalitetin dhe natyrshmërinë e tij. E çdo gjë ta kthej tek realiteti dhe dimensionet e saj. I mbushi zemrat e krahërorve me besim dhe monoteizëm të vërtet. Mendjet me urtësi, shpirtrat me bindje, universin me drejtësi, botën me dashuri, ditët me paqe, fytyrat me buzëqeshje, e netët i mbushi për plot me siguri. Më i sinqerti i njerëzve në fjalë, më i pastër në zemër, më i gjerë në gjoks, madhështor në urtësi, vizionar në idetë e tij, i fuqishëm në larg pamësi, me nefsin më të pastër, me fytyrën më të bukur e me shtatin më të dëlirë. Para ti, universi ishte vërtet në një degradim, i mbushur me të këqija. Mendjet ishin hallakatur nga epshet, e shpirtrat ishin trazuar nga padituria. Fjeshta të botë frymonin personalitete të prapambetura në këtë nën qiell. Para ardhjes së tij, bota kishte marrë udhën e keqe. Vajzat e gjalla të porsalindura i mbulonte pamëshirshëm dheu i zi. Zemrat e njerëzve të asaj toke i kishte pushtuar shejtani i mallkuar, ndërsa trupat e tyre rinin gjithnjë në papastërti, pa gusëll, pa abdes, pa larje, pa namaz, pa madhërim Zotin, pa meditim, pa pendim, pa keqardhje për ato që bënin. Ishte vërtet një kohë e keqe, ku thuajse mëshira nuk ekzistonte fare. As dija e kuptimi, s'kishte kurban, zekat e as haxh.